Sotës ditë në ndërkomtare personave të pagjetur, e cila ka për qëllim të tërheqë vëmendjen për ata njerëz që kanë humbur gjurmën në konflikte apo rrethana të tjera. Komiteti i kryqit të kuq ndërkomtar ka bërë të ditur se në rajonin e Ballkanit mbeten edhe 11.800 persona të pagjetur nga luftrat e viteve 1990. Organizata sqaron se në Bosnjë nuk është zbardhur fati i 7.886 personave, në Kroaci 2.246 dhe në Kosovë 1.727 personave. Komiteti i Kryqit të Kuq ka bërë thirrje autoritetëve në rajon që të shtojnë përpjekjet për zgjidhjen e këtij problemi humanitar. Numri kaq i lartë i personave të pagjetur vjen si pasojë e luftrave të ashpëra ballkanike të ndodhura kryesisht në Republikën e Ish Jugosllavisë. Ndërkohë edhe 14 vjet pas luftës, familjarët në Kosovë vazhdojnë të kërkojnë të afërmit e tyre. Një ditë më parë u inaugurua edhe kompleksi i varezave në Çabrat, Gjakov. Kurse sot do zbulohet pllaka për të zhdukurin në sheshin Nën Tereza në Prishtinë përballë ndërtesës së qeverisë. Çështja e personave të pagjetur mbetet edhe një nga kërkesat kyçe që Këshilli i Sigurimit i kërkon Kosovës dhe Serbisë që ta zgjidhin në bisedime dypalçe.